Fshati Manati ndodhet 3 kilometra në juglindje të qytetit të Lezhës. Ajo që të bie në sy që në hyrje të fshatit janë vilat shumëkaqe, pjesa më e madhe të cilave sot janë bosh. Edhe aty ku dikush përgjigjet, janë të moshuar të vetmuar, të cilët të ftojnë brenda duke treguar se prej muajsh sutroket njerin në derë. Unë jam 72 vjeçë, jam nën me 5 gjelm, jetoj vetëm përse se shatham nën nuk kanë shabojnë fëmija këto. 91 ishin ka hik, kanë hik 13, kanë hik fillin. Kur si vogli ka hik tash i 10. Mu me marrë një shushë, me ne me mu, mu më gjithë të fëllë me veti. Me ka të fëllë, kam për fëllë me mocën, me shenin, me pullin, pëse i marrë, thonë pullin, po fëllë me to i njëllë, dhe të mi ashtë ok, shë, zotë më ja shërkuj. Vazhdojnë të hikin, ja shtetit njërës, këtu nga Manatia? Hik të tanë, unë jam një plakë. Ate jenë di plesh, ka i gjalla jo rrimja, të tonë ka di plesh për dhe erini. Sa kur kush këto? 79 vjeçarja Agi Gjon Pernoj është një tjetër e moshuar e vetmuar, që ka humbur shpresën se në këtë jetë do të mund të jetoj krah fëmijëve të saj. Sa fëmijë keni? Unë kam 6. Ku i kam fëmijët të në sëd? Unë pilda s'kam lek në telefon, ne lajmëru fëmijën që jam e smonë. Unë vetëm për shëta lutëm, o zot. Kur të ma bishët dek në vend. Për të takuar një të ri, na duhet i binim fshatit qark disa herë. George Zefi tregon se shqiptarët kanë investuar në ndërtimin e vilave, por sot fatkesisht, ato janë bosh. Kanë ngelur veç plakat, pra, të them, po t'i bish nga cepi Shkodës, t'i bish gjithë një afër shpijave. Kur të filloj dhe i qik ftofti, ka vëtën ca shpijat vjetër se qesin tim gjitha vilat janë bosh. Këtë s'ko, as spital, as infrastruktur, as ko, as një gjënat më elementare për tjetuar. Tung, jo kanë hik, po s'ko mo t'ikin. Euronews Albania komunikoj edhe me krye plakun e këti fshati, i cili pranon se më shumë se 50% e banorve të Manatis janë larguar, dhe se kjo reflektohet edhe tek ullja e numrit të nxënësve në shkollë.